Miqtë e mi, ja ku jemi këtu së bashku në hapësirën e Mjekut në emisionin tonë përditshëm Rreze Dielli. Sot kemi dy të ftuar për t'ju futur pak në botën e okulistikës dhe të problematikave që mund të hasim në organin e syrit. Pranë meje kam Rubin Topin, tashmë mik i vjetër i emisionit tonë. Përshëndetje, mirë se erdhë. Dhe profesor NishantTaneja, i cili prej kohësh operon, le të themi, dhe ndihmon pacientët shqiptar aq më tepër në problemet e retinës, apo jo? Patjetër. Welcome. Faleminderit që jeni këtu. Ndërkohë që sot në fakt ne do të përqendrohemi tek traumat e syrit, apo jo, Rubin, sepse për të folur për syrin ka shumë dhe ne jemi munduar që të ndajmë tematika nga një emision në tjetrin. Sot do të përqendrohemi tek traumat. Çfarë lloj traumash mund të shkaktohen në sy? Po, së pari kuptohet është një periudhë festive, periudha e vitit të ri para dhe pas kuptohet. Dhe natyrisht është bërë zakon që njerëzit përdorin fishek zjarre. E vërtet, po. Ndoshta do ishte mirë ta fillonim me këtë lloj traume. Po, këto specifik, le të themi, po. Traumat nga fishek zjarret, të cilat mund të jenë si shumica e traumat të syrit, mund të ndahen në trauma kontuzive, pra në trauma goditse, por që nuk perforojnë, nuk çajnë shtresën e syrit, por mund të jenë dhe trauma që shoqërohen me kontuzion dhe me djegje, ose me kontuzion dhe me perforacion. Pra janë tre shkallë, arrin të çaj strukturën e syrit, globin, për shikto dhe djegjen kuptohet sepse flasin për mjete piroteknike, të cilat kanë fuqi shpërthyese dhe djegse. Sigurisht edhe duke pasur lënë djegse në vetvete të shkaktojnë edhe djegje, kështu që Patjetër. Dr. Taneja, we are in holiday period, fireworks. Let's start with that. So fireworks, they are one of the common causes for trauma in the eyes. Because many times when it's a festival season, everyone is there, we tend to be close to the fireworks and it exposes the eye, which is very delicate organ and is a common source of trauma for the eyes. It leads to both. If it is explosion, it causes trauma which can penetrate the walls of the eye, and especially the chemical trauma, surface of the eye, it gets very badly damaged in fireworks trauma. Pra, thot dhe profesori, natyrisht që në këtë periudhë festive jemi të ekspozuar ndaj fishek zjarre sepse njerëzit kanë tendencën që të afrohen për ta përdorur, për ta ndezur, apo për këto mund të jenë me defekt, mund të shpërthejë përpara kohe. Pra çfarë ndodh? Ndodh shpërthimi i parakohshëm, personi është afër, syt janë të ekspozuar, ka shik këtij shpërthimi, dhe trauma mund të penetrojë globin, siç e tham pak përpara, ose një traumë që në gjuhën mjekësore konsiderohet traumë kimike, pra nga baruti, nga djegja, ekspozohet në djegje sipërfaqja e syrit. So for the fireworks trauma, I think the most important thing is prevention. First thing, we should try to prevent that this type of trauma. We are doing fireworks, we are playing with the light, it should not blind anyone. So prevention is always better than cure. That is the first message. And we should be careful about general things, that we should not allow children unsupervised doing the fireworks during the festive season. Or we should always do it outside, not indoors anytime. Always keep adequate water. It's recommended to have a garden hose, good supply of water in case of any mishappening. Never to keep the fireworks in your pockets or in the purse where it can lead to some serious accidents. Pra, natyrisht, këshilla kryesore që mund t'japim për të gjithë shikuesit është që të parandalojmë. Po, kjo do ishte më e mirë. Të parandalojmë, sepse ku ndodhe keqja, natyrisht aty varet sa e rëndë është trauma dhe ka shumë komplikacione. Por parandalimi është më e mira nga të gjitha. Së pari fillohet me fëmijët, ata duhet ruhen më tepër sepse nuk dinë rrezikun. Ata e marrin thjesht si një lojë. I duket një lodër dhe ai mund të kërkojë ta prek, ta marrë afër etj. Pra, fëmijët duhet të rrinë nën kontrollin e prindërve apo të një personi adult më të rritur dhe të mbahen larg ekspozimit nga shumë të afërt me fishek zjarret. Së dyti, jo t'i mbajmë fishek zjarret në xhep. Aty ndodh një fërkim i rastishëm, ka ndodhur dhe mund të shpërthejë në xhep. Mos t'i mbajmë fishek zjarret në ambient të mbyllur, t'i mbajmë larg dhe me drejt tha profesorit të ketë
një mundësi për shuarje në një flakë të mundshme, të ketë ujë të bollshëm, një qezër më afër, një mundësi të mendohet kjo. Sepse unë desha të shtoj edhe këtë, nëse shikoni me kujdes, fishek zjarre të gjitha kanë paralajmërimin e rrezikut. E kanë të shënuar në paketim. Patjetër, në paketim, qoftë dhe vetë fishek zjarri me vetë, ka etiketën që unë me çka kam vëre shumica janë tashmë në Shqip. Pra janë të kuptueshme të lejueshme nga të gjithë. Certifikuar dhe janë standardet të respektohen dhe me gjuhën e vendit. Dhe nëse do të shikoni me kujdes, të gjitha fishek zjarrit shkruhet, këto fishek zjarre nuk janë llogaritur për të mbajtur në dorë gjatë shpërthimit. Pra qoftë dhe ato si tubat gjatë që gjithë shqiptarët tashmë i dinë, ato janë llogaritur që të ngulen mundësisht në një hapësirë të sigurt, mund të ketë rërë, ndoshta po të jo afër vetes. Po jo të mbahen në dorë. Sepse mund të ketë një defekt prodhimi, ajo të shpërthen menjëherë, dhe shkakton përveç traumës të syrit mund të ketë traumë më të rënda. Dhe djegje në sepse media i pasqyron çdo vit, ka ndodhur. Po në periudhë festash është e vërtet. Ratë parë njëre falenderojmë për këshillat e parandalimit, sepse ato janë shumë të rëndësishme. She's thanking you for these warning messages. Ndërkohë që të kalojmë pak tek korrigjimi i dëmtimeve, tek themi faza e dytë, në qoftë se personat caktuar, fëmijë ose adult kanë qenë të pakujdesshëm në bazë të shkallës së dëmtimit. Cili mund të jetë rekuperimi i syrit? Deri ku prek ky lloj dëmi? Çfarë mund të bëjë mjekësia dhe a mund të ketë dëme të parekuperueshme? So let's start now with the post-trauma questions. How far can this trauma go? What can be done to cure and to prevent the loss of the eye, and can be damages so far that the vision and the eye can be lost? Yeah, for fireworks trauma or chemical trauma, the most important thing is if someone is exposed to fire or thermal injury, we should use distilled water, clean water should be there at home, and to irrigate the eye as much as possible, even before coming to the hospital. That is one step which should be done as early as possible. And as soon as we reach the hospital, there are normally in emergency trained doctors who take care for the emergency part. Most important thing for there is to irrigate, to remove all the surface foreign bodies and to minimize the exposure of the thermal particles, chemicals which are part of the firecrackers. Pra, hapi i parë dhe shumë i rëndësishëm, këtë duhet ta dinë, ta fiksojnë të gjithë njerëzit, sepse mund t'i ndodhë çdo kujt. Menjëherë duhet një shplarje e menjëhershme, qoftë dhe në kushtet e shtëpisë ku ndodhen, me ujë të bollshëm. Pra, kjo nuk ka problem. Me konsiderohen trauma kimike termale, siç është rasti i fishek zjarreve, menjëherë këshillohet një shplarje me ujë të bollshëm, qysh përpara se të shkosh në urgjencën e spitalit. Natyrisht në moment që mbrin në urgjencën e spitalit është një mjek i trajnuar që di çfarë të veprojë, por hapi i parë dhe më kryesori është një shplarje e mirë, e cila largon këto mbeturinat e djegjes dhe kimike të barutit. E tjerë dhe të mundohemi të pastrojmë aq sa mundemi sipërfaqen e syrit nga këto mbeturina me ujë të bollshëm. Second thing after that is whether it is an open globe or closed globe type of trauma. If explosion is very severe, sometimes we see small particles entering into the eye. Those are the more complicated cases because they take along with them the infection and they cause thermal damage even inside the eye. So in those circumstances, we have to close the wound as early as possible to prevent the entry of infection and to do some investigation like ecography to see the extent of damage in the globe inside the eye. And these are the cases in which actually there is risk for loss of the eye, loss of vision, even sometime very rarely, but even the other eye can be involved. Pra, akoma më të rrezikshme dhe më të komplikuara për të trajtuar janë ato lloj traumash ku ka një çarje, pra një depërtim të këtyre mbeturinave kimike të djegjes brenda në hapësirën e brendshme të syrit. Globin e syrit. Sepse çfarë ndodh? Nëpërmjet kësaj plage, pra kësaj çarje, këtij depërtimi, kësaj rruge hyrëse, përveç se ka hyrë kjo mbeturinë kimike, ka hyrë metodë infeksioni.
Po, janë të lidhur. Dhe shpeshherë, kjo është dhe interesante, sa po e përmendi profesori, që kjo mbeturin në këtë rast specifik mund të jetë akoma dhe e nxehtë. Pra, trauma e brendshme përveç të tjera mund të jetë edhe termike. Edhe vazhdon. Mund të jetë edhe termike. Këtu pastaj ka nevojë për një investigim shumë të kujdesshëm, me një ekografi të syrit, për të parë deri në çfarë strese, deri në çfarë niveli ka arritur ky dëmtim. Dhe natyrisht kryesora mbi të gjitha është që të mbyllet sa më shpejt kjo plagë, në mënyrë që mos t'i lejmë më mundësi infeksionit të depërtojë. Po. So important aspect in this type of trauma is these are small children mostly. Those who get injured in this type of trauma, more than 70% are males, young age or children. And we need to be very careful for each and every step of the management. I myself have done hundreds of surgery in this type of cases. I have taken out pieces of paper, eyelashes, plastic things from behind the eye, retina. These are very forceful trauma, and they tend to totally rupture the eye. Pra, me shumë rëndësi edhe një herë është kjo, duhet të dimë që 70% e rasteve të dëmtuara nga shpërthimet e fishekzjarreve janë në moshë shumë të re ose më tepër fëmijë. Po, janë të vegjël. Pra, shumica janë të vegjël, ndoshta deri në një moshë adoleshenciale. Ose janë në moshë më e papërgjegjshme. Patjetër, nuk din rrezikun. Kujtojnë se s'do ndodh asgjë, i duket si lodhë shpeshherë dhe kjo ndodh. Dhe çfarë thotë që është me shumë interes profesori, kam bërë thotë me qindra raste operacione të tilla, dëmtimesh të thella nga fishekzjarret dhe çfarë nuk kam gjetur brenda në sy. Copa letre nga tubi i fishekzjarrit. Copa plastike, qerpikun vet. Do të thënë nga shpërthimi kanë arritur të penetrojnë. Natyrisht, sepse është një shpërthim kaq i fortë, një traumë kaq i fortë, pra një trishti kaq i fortë që merr përpara qoftë edhe qerpikët e vet syrit. Përveç copave të shpërthimit që janë copat e fishekzjarrit. Pjesë e saj, po. Deri në ç'pikë shkon rekuperimi? Ju thatë që mund të arrijë deri dhe në humbje të shikimit ose në pasojat paksyshme. Po, do shtoja këtu se ndoshta më kaloi momenti kur e tha profesori, dhe çfarë ndodh? Ndodh një fenomen që njihet në oftalmologji, njihet në fushën e okulistikës, duke qenë një traumë shumë e thellë. Kjo nuk ndodh gjithherë, po ndodh. Duke u dëmtuar tërësisht e zëm njëri sy, me kalimin e 2 javëve fillon të humb shikimin dhe syri tjetër. Që këto janë raste shumë tragjike. Po pse ndodh kjo? Ndodh një fenomen, domethënë nëpërmjet faktorëve të irritimit që krijohet nga kjo traumë, duke qarkulluar në gjak, mund të gjejnë këto receptorët e vet në syrin tjetër. Dhe mund të fillojë, pra është një transmetim nëpërmjet imunologjik ta quajmë. Gjen receptorët në syrin tjetër dhe jep të njëjtin sinjal inflamacioni. Dhe tek syri që duket sikur është goditur për momentin. Yes. So how far can this go was the question? Yeah, so for surface traumas, those in which the globe integrity is maintained, those are easier to manage. Many times with drops only, with IV medicines, we are able to recover the eye completely or to a very good extent. In these cases, if the cornea, the front portion of the eye, does not become clear, in future, after a few months, maybe some transplant can be done. But these are the cases where there is good possibility for good vision. Pra, traumat e sipërfaqes së syrit, pa penetrim, pra prishje të strukturës së syrit, këto janë natyrisht më të mira për të menaxhuar dhe përqindja e suksesit është shumë më e lartë. Patjetër, sepse struktura e syrit është e ruetur në rastet e djegjes së sipërfaqes së syrit me mjekim intravenoz ose lokal me pika apo pomada, në shumicën e rasteve rekuperohet. Në raste të rralla kur mbas traumës, mbas goditjes, pavarësisht se nuk është qarë kornea, pjesa e tedukshme, pra e që quhet xhami i syrit, që ta kuptojnë dhe njerëzit, pavarësisht se nuk është qarë, ajo mund të turbullohet në mënyrë të parikuperueshme. Në këto raste, prap ka një shpresë, prap ka një shans, sepse me qetësimin e situatës pas disa muajve mund të bëhet një transplant i kornes. Pra mundësitë janë shumë të mira nëse nuk ka penetrim të prishjet e strukturës së syrit.
Po, pra përveç traumave ndoshta të lehta, shohim që rekuperimi është më tepër nëpërmjet ndërhyrjeve, apo jo në faza të avancuara të dëmtimit. Po, shumë të avancuar, pra edhe në këtë traumën e sipërfaqes, pra nëse kornea nuk rikuperohet, ngelet vazhdimisht e turbulluar, pra që nuk të lejon dhe të shikosh natyrisht. Po, pengon dhe shikimin. Ajo ka një zgjidhje pastaj vetëm nëpërmjet transplantit. Po. Por prapë shumë më e mirë se sa goditjet e thella që. Po. For more advanced cases in which open globe trauma is there is laceration or perforation in the eye. We need to do it in stepwise. First step is to close the eye as early as possible with sutures. That is normally done in emergency in the public hospital nearby, from where the patient is coming. We normally get the patient in our hospitals when suturing is already done. So as a retina specialist, as a person dealing with trauma, my aim is to clean the eye, to make the structure as normal as possible, to remove any foreign body if it is there, to remove the cataract, put the lens if possible. Second step is to reconstructure of the eye in a proper way. Third step afterwards is vision, to give glasses, to do surgery for removal of number. That happens normally after 1 year, 2 years of trauma. Pra, natyrisht fazat e dëmtimeve të rënda janë step by step, shkallë pas shkallë. Çfarë ndodh? Së pari, shumica e pacientëve që vinë, thot doktori, tek unë si specialist i retinës dhe i traumave, janë ndërkohë të qepur, pra plaga hyrëse është e qepur sepse janë paraqitur në një urgjencë, ndoshta në spitalin ku mund të paraqitur. Ajo faza fillestare fare. Sa është ndihma e parë. Patjetër. Dhe çfarë ndodh? Unë si specialist i trauma dhe i retinës sot, së pari kam për detyrë të pastroj në maksimum syrin nga këto struktura, nga trupat e huaj që kanë deportuar brenda. Bëhet një pastrim sa më i mirë, duke mos i lënë shans që këto të sjellin me vete dhe infeksion në të ardhmen. Ai është një problem pastaj. Së dyti, mbas këtij pastrimi shumë të mirë, rikonstruktohen strukturat e dëmtuara të syrit, aq sa është e mundur të bëhet kjo. Mund të hiqet dhe një katarakt që mund të formuar, sepse gjithmonë traumat shoqërohen zakonisht me katarakt. Pra vendoset gjithçka në vend aq sa lejon të bëhet. Dhe së treti, kjo mund ndodh natyrisht në një fazë më të vonshme, mbas një viti apo më tepër, kujdesemi me rikuperimin e shikimit, qoftë edhe me vendosjen e syzeve për korrigjimin e shikimit e tjerë. Pra, natyrisht mundohemi të ruajmë strukturën e syrit, pastaj në fund është faza e shikimit, sepse do kohën e vet, e kemi thënë në programe tjera bashkarisht, që sidomos retina do një periudhë disa mujore që të rikuperohet. Pra edhe njerëzit duhet të jenë të informuar për këtë, se që nuk është një tragjedi me njëherë sa del nga salla, ka një kohë rikuperimi, ka një pritje. Pra ajo është faza e fundit. Po. Atëherë për ta përmbyllur çfarë mund të themi, sepse minutat ikin shumë shpejt. As a conclusion, what should be done as your message or for the trauma to the eye, first thing is, if it is a chemical trauma, to wash at home and to consult the ophthalmologist as early as possible. If it is an open globe trauma with some foreign body in the eye, then surgery is required, and time is the most important thing, to consult a specialized center where all the things can be done. Pra, mesazhi më i rëndësishëm në përfundim është ky. Për trauma, kryesisht nga fishekëzjatit që konsiderohen termike dhe kimike, apo të tjera të ngjashme, menjëherë shplarje e syrit qoftë dhe në shtëpi, pa u paraqitur akoma në spital sa më mirë, që të largojmë këto trupat huaj, dhe nëse ka çarje, nëse verifikohet që ka çarje, menjëherë koha këtu është faktori kryesor, sa më shpejt, pa humbur kohë, të paraqitet tek specialisti. Dhe natyrisht mundësisht tek një specialist që është specialist i traumave dhe i retinës, specialist i mirëfillt, i cili të verifikojë dëmet saktë dhe të veprojë nëpërmjet kirurgjisë për të shpëtuar syrin. Këto janë kryesorët që gjithsigurisht dhe parandalimi pa diskutim, jo rastisht çdo fishekëzjar ka paralajmime në etiketën për rreziqet që paraqet. Ju falenderoj shumë që ishit këtu në fakt dhe që na dhat shpjegime shumë të rëndësishme për një fazë e cila ndoshta nga kënaqësia mund kthehet në një tragjedi, pse jo, deri në
në një dëm të parekuperueshëm. Shumë faleminderit që ishit këtu dhe shpresoj të kemi biseda të tjera së bashku për të tjera tema që lidhen me organin e syrit. Me kënaqësi. Miqtë e mi, dhe unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju përshëndes këtu nga kjo hapësirë e mjekut në emisionin tonë Rreze Dielli.